një kulturë shumë të madhe demokratike, do të jesh i popullit civilizuar. Zvicra e ka këtë. Po ta përshem e Europë, shumë pak vende e bëjnë. Vetëm Zvicra ka demokraci drejt për drejt. Se nisen nga mendimi që është cinik në fakt, por që gjithsesi duhet thënë, ore, nga ndonjëherë shumë gjërave populli, kuptimin masa, i vlerëson të gabim. Pra, do të thënë, dakord demokraci, po deri ku, deri në çfarë limiti? Pra kjo sot thuash është një debat që nuk është vendi këtu sot për ta bërë. Jo. Po si kuptoj, në parim. Është më mirë mendoj unë për çështën. Cara është demokrat në thelb dhe beson realisht të gjë. E kupton? Tjetër gjë është pasaj që a duhet përdor referendumi lokal për shkakun për Velierën ose për edhe për gjëra të tjera që kanë qytet. Këtë nuk e di. Përgjegjësi për të marrë vendin eksakt kur janë vendime shumë kritike. Po pra. Të cilën ndan elektoratin. Dhe kjo ndodh në vende si Zvicra, e kupton tani? Me gjitha të zgjidhje shumë më mirë. Por, Çani, me fjatë që ta këthejmë një debat që, ose një mendim, por a mundet do të një njëri tjetë më i menqën se një qytet? Se një qytet i tërë, pra. Se jo, të, një... që ndodhër? E ti që arë ndodhër? Se unë e kuptoj. Jo, po problemi është që ti të kam deleguar në votat tjetra. Jo, që debati të gjatë, sepse një vendime kaq të rëndësishme nuk mund të merret me një ditë. Qoftë edhe porti. Porti ju rasi një projekt mas një darke, brand do thatë nesër që do bëhet Dubai. Pa marr asnjë mendim, asnjë specialist. Nuk është ashtu. E ke informacion e gabim. Jo, është shumë e thellë se kaqja po reporti të vëllë. Ju kishte kohë ajo që ka përshtypje se nuk është ashtu. Megjithatë çon si ka. Ai do ta thoshë ashtu kjo që po mendimi e specialistëve nuk u pyet. Ke dinë ndonjë rreth të bërë burr. Reporti ishte përgjegjësi e qeverisë. Ore, e dëgjoja, e dëgjoj Iglin, e dëgjoj Iglin dhe mbën të ndroj